Përshëndetje dhe mirë se vini në World Update. Do t'jeni me mua Sali Doçi për gjatë minutave në vijim për të parë disa nga zhvillimet më kryesore sa I përket konflikteve të armatosura, të cilat kërcënojnë paqen dhe stabilitetin e globit. Do të nisim këtë hapësirë të World Update këtë të mërkur pikërisht me një artikull të bërë nga International Crisis Group, një organizatë jo fitimprurë së kjo që analizon krizat globale dhe parashikon konfliktet e mundshme, të cilat mund të kërcënojnë globin, përveç luftës që kemi tani më mes Izraelit dhe grupit militant palestinez Hamas dhe një konflikt tjetër të jetë I rëndësishëm siç është ai Ukrainës dhe Rusisë. Në këtë artikull shpjegohet se çfarë mund të ndodhë për gjatë vitit 2024 sa I përket marrëdhënieve të tensionuara mes Kosovës dhe Serbisë. Në nisje të këtij artikulli theksohet se që nga marrja e detyrës Në vitin 2021, qeveria e Albin Kurtit ka vepruar gabim duke nxitur tensionet me katër komunat e veriut dhe shumicën e popullsisë serbe që jeton atje. Vendimet e qeverisë së Albin Kurtit për të ndaluar mallrat serbe, por gjithashtu edhe vendosja e forcave të shumta të policisë, sigurisht që ka sjellë një reagim nga komuniteti serb. Në këtë artikull I cili vjen pikërisht nga International Crisis Group, theksohet se këto vendime të qeverisë së Kosovës dhe mos veprimi I Bashkimit Evropian për të shtuar më shumë presion mbi palët rrezikojnë që të sjellin nisjen e një tjetër konflikti sa I përket Europës. Në fakt, në këtë artikull theksohet qartë edhe backgroundi I ngjarjeve të ndodhura për gjatë vitit shkuar me tensionet në muajin maj sa I përket kryetarëve të rinj të komunave të veriut, por gjithashtu edhe me incidentin e Banskës ku humbi jetën efektivi blu I policisë Kosovës Afrim Bunjaku. Në këtë artikull gjithashtu jepen disa detaje të jetë rëndësishme sa I përket sjelljes që ka pasur qeveria e Kosovës, por gjithashtu edhe tentativa që Beogradi ka bërë për të synuar destabilizimin në veri të Kosovës. Në këtë artikull të International Crisis Group theksohet gjithashtu me katër pika edhe hapat që duhet marrë Bashkimi Evropian për të arritur që të ulë këto tensione dhe të parandaloj nisjen e një tjetër lufte. Sipas këtij artikulli, Bashkimi Evropian duhet të inkurajojë Prishtinën që të rifokusojë vëmendjen e saj për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe dhe për t'u dhënë serbëve që jetojnë në veri më shumë të drejta dhe më shumë privilegje duke jetuar pikërisht në veriun e Kosovës. Një tjetër pikë e cila theksohet sipas këtij artikulli lidhet me punën që duhet bërë për të siguruar që të përmbushen nevojat e paketës serbe, siç janë arsimi, punësimi, por edhe shëndetësia. Në këtë artikull theksohet se kanë qenë me qindra serb të cilët kanë braktisur detyrat e tyre në institucionet zyrtare si pasojë marrëdhënies së tensionuar mes dy vendeve. Bashkimi Evropian duhet gjithashtu që të bëjë presion mbi palët në mënyrë që të arrijë objektivat e vendosura sipas marrëveshjeve të implementuara që prej vitit 2013 për dëgjuar më pas me inkurajimin e Prishtinës që të zbus masat e saj tash për atë sigurisë në veri, duke tërhequr disa nga forcat policore dhe për të vijuar me mediat serbe, cila duhet kenë një qasje tjetër se I përket rolit që KFOR kanë veri të Kosovës dhe rolit që ky grup pra I NATO-s kasa e përket ruajtjes së sigurisë. Do të ndalemi tani më në të tjera zhvillime për të zhvendosur nga Ballkani Perëndimor drejt luftës mes Ukrainës dhe Rusisë, ka qenë kreu I CIA-s amerikane I cili ka deklaruar se brektisja e Ukrainës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ishte një gabim historik. Kjo deklaratë e William Burns vjen pikërisht duke marrë parasysh bllokimin që ka ndodhur në Kongres për të propozuar dhe për dërgimin e më shumë ndihmave ekonomike dhe ushtarake për Ukrainën. Shefi I CIA-s ka deklaruar se në asnjë mënyrë nuk duhet që të lejohet që Vladimir Putin të fitojë këtë luftë dhe ka deklaruar se vazhdimi I furnizimit me armë do të vendoste Ukrainën në një pozitë që ofron më shumë shanse për të për të siguruar një fitore afatgjatë dhe për të mundësuar Moskës një humbje strategjike. Burns ka thënë se lufta po dëmton në heshtje fqinjët e këtyre dy vendeve, ndërsa ka thënë se ai vazhdon të besojë se koha është në anën e tij dhe se Ukraina do të mund që të mposhtë Rusinë në këtë luftë. William Burns I ka bërë thirrje Ukrainës që të godasë më thellë në territoret e kontrolluara nga Rusia, sepse sfida e saj është të godasë arrogancën e Putinit dhe të demonstrojë koston e lartë për Rusinë, e cila vendosi të nisë këtë luftë më 24 shkurt të dy viteve më parë. Do të vijojmë me informacionin e fundit për këtë War Update, ku do të ndalemi tani më tek sulmi që milicitë e kontrolluara nga Irani kryen në Jordani duke vrarë 3 trupa amerikanë dhe duke plagosur 40 të tjerë. Kreu I Gardës Revolucionare Islamike të Iranit ka deklaruar se nuk janë të friksuar ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe kërcënimeve që ata po bëjnë dhe se do të vijojnë me çdo formë që të mbështesin idetë e tyre. Komandanti I përgjithshëm ka deklaruar se ne dëgjojmë disa kërcënime nga zyrtarët amerikanë për shënjestrimin e Iranit. Ne ju themi se na keni testuar dhe ne njihemi. Nuk lëmë asnjë kërcënim pa përgjigje dhe nuk kërkojmë luftë, por nuk kemi frikë prej saj, ka deklaruar pikërisht kreu I Gardës Revolucionare Islamike të Iranit. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë të World Update. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, së bashku do të shihemi sërish nesër për më të rejat e fundit nga konfliktet më të nxehta globale.